all in mind. I wanted to actually take a slight step back, and instead of going directly into subparagraph 3, part 2 of a paper in the dialogue right now, which many of us have the opportunity to do frequently, share a few thoughts on where the broader Western Balkan region stands and U.S. goals for this region more broadly. I want to discuss a few ideas of where we go from here, and I want to lay out some of the ways in which the United States is working with our partners to achieve common goals for Kosovo and for the region. So let me start with something that almost doesn't need to be said, but I'm going to say it anyway. I myself have spoken many times in my tenure as ambassador here, my predecessors have, and U.S. officials since the 1990s have spoken about our vision for Europe, of a region that is whole, free, and at peace, and our vision for the Western Balkans as part of a Europe that is whole, free, and at peace. And like many of my colleagues right now in the Biden administration, I've had the pleasure, the privilege, and the challenge of working on issues in this region across the span of my career. When I was thinking a little bit about what I would say to you this morning, I couldn't help but reflect on how different the Western Balkans feels and how different the Western Balkans are compared to when I first started working in the region, when I reported as the political military officer and human rights officer at the U.S. Embassy in Zagreb, Croatia in July of 1995. My interactions with people over the intervening years have left a deep impression on me. And the conversations I've had since then, and I have every day to this day, make it clear to me how important it is for us, the international community representatives engaged in this dance, to be present, to listen, to talk, to hear from people who are asking for our help, to understand their experiences and perspectives, and to ensure that they are known to policymakers in Washington, in Paris, in Berlin, elsewhere, understood by our allies and partners. I've witnessed firsthand the power, the capacity of the transatlantic alliances and the European structures and the partnerships we've built together when we mobilized our forces to put an end to ethnic cleansing or violence in Bosnia or here in Kosovo. Time and again, over and over, transatlantic alliances, diplomatic engagement, NATO actions, EU activity and decisions have proven an essential element and the critical importance of diplomacy and security engagement in pursuit of peace. But we cannot achieve this. We can support it, we can facilitate it, but the people of the region have to be the leaders in seeing and advancing their own vision, and we are ready to stand fully in support of it in powerful, meaningful ways. Now, as I've said throughout the region, things have changed immensely in these intervening decades. We couldn't have predicted exactly how things would turn out, but generally, I would say, when I compare the feelings I had sitting in my basement in August of 1995 as anti-personnel rockets were being fired into Croatia, comparing that moment to the moment we're in now, we've seen increasing peace, progress, and prosperity across the region. And as one set of examples, sorry to pick on Croatia since I have the ambassador here in front of me, but Croatia is now a member of the European Union of NATO. It has joined the Schengen zone. It's adopted the euro as its currency earlier this year. If you had told me in 1995 that was coming, I might have smiled at you, but I doubt I would have agreed with you. And I suspect, and I have many Croatian friends in government who helped achieve this, who probably would have shared the same skepticism with me back in 1995. Montenegro, Albania, and North Macedonia are members of the NATO alliance and have ironclad assurances from all allies, including the United States, that an attack on one is an attack on all. The formal EU membership the formal EU membership process is underway for Albania, Montenegro, North Macedonia, and Serbia. These are changes. And while the current main challenge to achieving this vision of a Europe that is whole, free, and at peace, that includes the Western Balkans, in our opinion, is undoubtedly the brutal all-out war that Putin is waging right now on Ukraine. As I've said already in this speech, the Western Balkans remains an essential, not just critical, but an absolutely essential element of the vision. Europe is not whole without the Western Balkans. We got to be clear.
So while this region is clearly part, even central to Europe, I am as confident today as I've ever been that the future of the Western Balkans remains in European and transatlantic institutions. That is the challenge before us. And there are real challenges. Again, you know this too. Even though these security and political challenges today don't feel in some ways as acute as they did during the Milosevic era, Bosnia and Herzegovina still faces deep and significant challenges and problems. Years of dysfunction, division, have plagued state and entity-level governments, undermining the country, its Euro-Atlantic aspirations, and the future of its citizens. Ethno-nationalist political leaders were pursuing narrow personal interests for their own political gain rather than for the public good. And because of this, the United States and our partners are working pretty hard in an intensive effort to strengthen the international community's work to uphold Dayton, uphold the structures that can help the region, help that country maintain prosperous or be prosperous and maintain stability. But Bosnia, and I don't want to spend much more time on Bosnia, but since this is a symposium about the Western Balkans and not just Kosovo, Serbia, although I know that's where you're all going to go once I step off this podium and the conversations begin, it's not the only challenging situation in the Balkans. You know, we are working hard, all of us, I think, with regard to helping Kosovo and Serbia obtain stable and prosperous futures. Now, the U.S. vision for Kosovo, which I get to talk an awful lot about, remains one in which Kosovo is fully integrated into European and Euro-Atlantic structures. We want to see Kosovo take its rightful place as a small to medium-sized Western Balkan country that is recognized by the entire international community for what it is, a fully independent and sovereign state. That's unquestionable. And I have to say, we want to see Kosovo in these institutions, a full member of the EU, a full member of NATO. Now, by the way, we share the same. To see it qualify for and a member of and fully integrated into European institutions and structures. And while Serbia may not be interested in joining NATO, and that is their decision, Serbia's expressed concrete interest in joining the EU and has made progress towards achieving that goal. We absolutely want to support them on that path, as we believe that the reforms necessary for EU membership are manifestly not only in the interest of the Serbian people, but in the people of the region. It's no secret, I'll say it again, that the United States and our partners see the EU-facilitated dialogue as the best and as the only way to advance and achieve this full European integration and lasting peace and prosperity in the region. As the EU High Representative statement on September 19th says, quote, "The European path of both Kosovo and Serbia goes through the EU-facilitated dialogue and through the normalization of their relations," unquote. The United States completely subscribes to that statement. So a failure to achieve, a failure to implement a normalization relations, which again, I will repeat, the U.S. goal remains very, very clear. This current agreement, this effort to advance normalized relations is an interim step towards an eventual goal of mutual recognition between these two countries. That has to happen. You cannot have enduring peace without it. But a failure to advance, a failure to achieve normalized relations is and remains a major hurdle to the advancement of this region into European and Euro-Atlantic institutions with all of the concomitant consequences, not just for Kosovo and Serbia, but for the region. So what are we doing? Well, we're trying to support each country here to transform, to become a contributor to security rather than a source of problems and instability. It means that you will continue to see full-throated American support for the EU-facilitated dialogue. I will say now, I will make news later today, I suspect in an interview, that the United States has full confidence in the European Union in its facilitation of the dialogue, and the United States has full confidence in High Representative Borrell and EU Special Representative 𝐫𝐿 as objective implementers of this policy. And I don't want to quibble words here. It's important for all the actors in this operation, in this process, to acknowledge the process they are in and to play poker with the cards they've been dealt. And to keep in mind this vision, working towards normalization relation, working towards full and complete implementation of OCRID and its implementation annex by both sides, which is our expectation
full implementation by all, is the path forward, brings Kosovo much closer to this vision we share of full integration to European and Euro-Atlantic structures. Now, one more point I want to make. When we talk about this future, because again, I'm trying to keep this at the strategic level today, we'll have lots of opportunity in the discussions to get into the specifics. I also want to focus on one more point that sometimes gets overlooked or doesn't always feel like it receives the attention it should. And that is our collective overarching support for diversity and multi-ethnicity and respect for other traditions and other ethnicities in the Western Balkans. We see multi-ethnicity, regional cooperation, political stability, and a secure environment as creating the conditions for and enhancing prosperity in the region. We believe democracies are stronger when they leverage their diversity as a source of strength. I regret to say this is a lesson we are still learning in the United States as well. I do not want to hold us out as a paragon of excellence here. You all know better, and so do I. Too often our own history has seen majority communities discriminate against people who don't look like them or exclude voices that don't sound like them. But I would also say we have some experience of the powerful progress that is possible when we tap into our diversity, when we respect our diversity, when we empower non-majority communities. So uplifting diversity, prioritizing inclusion, helps us achieve innovative solutions to problems and provides fresh perspectives, helps us understand one another better, creates new and additional opportunities, and actually realizes the potential of democracy. Demokratos, right? Rule of the people. When we think back on the promise of America's nearly 250-year-old Declaration of Independence that all of us are entitled to life, liberty, and the pursuit of happiness, right? We find our greatest successes and accomplishments come from actually realizing that goal for all. And we find that the stains on our history, which are real, come from efforts to exclude parts of our society from that very promise. Now again, I want to be clear, I am not holding us out as a paragon of what to do at all times. But I do think we are learning and have learned some lessons that are important to share. And we see this around the world. Countries are prosperous when entrepreneurs can focus on improving their businesses instead of worrying about political or security instabilities. They are prosperous when democracies are functional and successful, when citizens feel included. Their societies are prosperous when they want to invest in their country. They're prosperous when their democratic institutions deliver for all of their citizens. And people feel that they are empowered and they have the tools to hold their institutions to account. One last point. All of you here today, I think, are doing just that for Kosovo and for the region. The fact that we're having this conversation means that you, to some extent, sign up to, are interested in, and want to advance some of these very ideals I've laid out. You're here because you accept that there are ideas that may differ from your own, and you want to understand them, that you believe in the power of constructive dialogue as a means to advance positive change. So I want to conclude by particularly recognizing the organizers of this summit, Jovana, Mentor, and Bart. Thank you. Thank you for your remarks. Thank you for pulling this together. I know it has been both some work and, at least based on my earlier conversations with all the last little while, at least, it's probably brought a little bit of unnecessary stress into your lives. So thank you for putting up with the stress and doing this. Thank you for taking the initiative to create a space for this dialogue, to invite us all to be part of this conversation. I hope you'll walk away from this initial set of ideas as a reflection of a commitment by the United States, and I think I can say by the international community, for seeing a vision of this region fully integrated into these European and Euro-Atlantic structures, and the hard truth that this is hard, and the path is the EU-facilitated dialogue for Kosovo and Serbia, which means engaging constructively, actively, positively in that process. To all of you, I hope this conversation you all are going to have provides some opportunities for breakthrough thinking on some of the most difficult challenges out there right now. I want to commit myself and my team to being engaged over the course of this summit and afterwards on these very issues.
Thank you for your initiative, and I look forward to hearing about many successes coming out of all this. Thank you very much. Have just a short break. Please remain within the hall as we prepare the stage. Mr. Ambassador, thank you so much. Chris, let's start with you. Yeah, thanks very much, Danny, also for having me, for the opportunity to speak here. With your remark on optimists and pessimists, let me try to be a realist, I hope, so somewhere in the middle. First, I want to thank you for also the composition of this panel. When you first approached me with this, or when I was first approached with this, I found this an excellent idea because it does showcase the strong cooperation that the EU and the US have with this dialogue. So when we had initial contacts, you phrased the question even a bit further and said you would want me to highlight the highs and the lows of the dialogue. So having this composition, I'd start with one high of the dialogue. The strong support that the EU dialogue, the EU-led dialogue has from the US. Që dialogu thëjqën nga bëja ka shabat, këta prioritetet, duke punuar edhe me Kristine edhe me Sintian edhe me kolegët e tjerë në dialog edhe. Kjo është pjesë zyrtare procesit tonë, por për te me nivel lokal, kjo është përjetuar edhe nga ambasadori Lajçak edhe përfaqësuesit tjerë të lartë administratës së SHBA-s dhe dialogu 2019. Por edhe tani mund ta them lirisht se nuk mund të kërkonim bashkëpunim më të mirë se që kemi pra pika kryesore ishte kjo që doja ta theksoj. Për sa i përket përgjithësisë do doja paksa të i kthehesha vitit kaluar kur dje 27 antarët të BE-s prap kanë përsëritur që rrugtimi evropian për Kosovën dhe Serbinë kalon përmes dialogut dhe normalizimit të marrëdhënieve. Pra nëse kujton vitin 2022, jemi ballafaqur me vitin më interesant për zgjerimin e BE-s, ndoshta edhe vitet e fundit, pra për shkak të agresionit brutal të Rusisë ndaj Ukrainës, kemi parë që përkundër tragjedive njerëzore dhe atyre pasojave negative që ka sjell, po ashtu ka sjell një momentum të ry në zgjerimin e BE-s.
kemi parë që BE-ja është zonja që të ndërmarrë veprime shumë të vështira në një afat të shkurt. Kemi parë Bosnjë-Hercegovinën, Gjorgjin, Ukrainën, Moldavinë, që është dhënë statusi i kandidatit. Kemi parë që më në fund nisjen e negociatave për antarësim me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë dhe po ashtu. Këtu në Kosovë, duke qenë se jemi këtu në Prishtinë, kemi parë edhe dritën e gjelbër për udhëtimin pa vizë në Kosovë, natyrisht që të përmbyll përmbledhjen e vitit 2022 pra ku qeveria e Kosovës kishte dorëzuar aplikacionin për antarësim në dhjetor pra. Nëse marrim parasysh edhe dialogun, edhe dua të vitej pika 2 që dua ta theksoj pra momentumi që është prodhuar për shkak të agresionit dhe luftës fatkeqe të Rusisë ndaj Ukrainës është pasqyruar edhe në dialog po ashtu pra edhe me ato që rruga e dialogut shkoi përmes rruga drejt BE-s të shkoi përmes dialogut dhe të 27 vendet anëtare janë rreshtuar prapa kësaj dhe kanë mbështetur plotësisht dhe kjo ka krijuar mundësinë për të dyja palët në dialog që të arrijnë marrëveshje qendrore në shkurt pra marrëveshje për normalizimin e edhe përmend këtë pikë qendrore pasi të implementohet kjo plotësisht me implementimin e aneksit që është dakorduar në mars në Ohër. Kjo ka për të avancuar ndërmarrjen pra vetë marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ka për të hapur mundësitë të cilat nuk ishin aty më parë dhe ka për të sjellë përfitime të dyja në veçantë për Kosovën, kisha thënë e po ashtu do të ketë edhe rezultate të prekshme për qytetarët e saj. Kjo është arritja kryesore që ka sjellë dialogu në shumë vite, ka potencial të jashtëzakonshëm dhe ato orvatje që investohen për të vazhduar me implementim tash të kthejmë pikës me të olët, natyrisht siç kemi parë në javën e kaluar, fatkeqësisht prap nuk ja kemi dalë të ndërtojmë ura ndërmjet palëve për të tejkaluar dallimet dhe për gjetur mënyrën praktike tutje për të filluar implementimin e marrëveshjes dhe aneksit, të jemi sinqert. Kanë kaluar 6 muaj që nga koha e marrëveshjes në Ohër dhe kanë ndodhur shumë pak gjëra dhe kemi kaluar tepër kohë në menaxhimin e krizave në këto 12-18 muaj të fundit. Shumë vëmendje, kapital politik është humbur në një mas për të menaxhuar këtë krizë dhe këto tensione dhe sa është realiteti kur ka krizë në terren, nuk ka hapësirë për një trend të hapur sinqert të negociatave për normalizimin e marrëdhënieve fatkeqësisht dhe ndoshta nuk është arsyeja kryesore, por kjo është arsyeja pse nuk ishim gati që të vazhdojmë tutje për të hapur potencialin, shfrytzuar potencialin që ofron marrëveshja për të dyja palët dhe për të përfunduar të gjitha këto krizat. Përderisa disa kriza mund të anashkalohen. Ne besojmë se shumë krizat mund të anashkalohen dhe edhe personalisht kjo është. Duke qenë se vi nga Gjermania, kam një lidhje të veçantë me Kosovën. Personalisht jam ndjek qartje që ka ndodhur, por përsa i përket asaj se çfarë mund të pritet, çfarë pret BE-ja është qartë pra concretely in terms of what will happen next, this is probably not the place to discuss. Consultations are ongoing. Janë duke u zhvilluar shumë konsultime. Hapa dhe javë tashmë ka për të cilë shumë qartësi dhe jam i bindur se po e përcjell në shumë përsa afërmit të gjithë dhe për të mos krijuar ndonjë unë kam sjell faktikisht deklarata e djeshme për të qartë pra BE apelon që të këtë dyja palët të angazhohen në mënyrë konstruktive dhe besim të mirë duke filluar nga implementimi i propozuar nga BE-ja pa ndonjë vonesë që përfshin detyrimet e dy palëve që të implementojnë në plotësi të gjitha marrëveshjet e kaluara. Pra, siç është themelimi i asociacionit të komunave serbe dhe duhet fillohet pa ndonjë vonesë të mëtejmë ose parakusht. Pra, kjo është përgjigjja se çfarë pret BE-ja.
Italia nga deklarata që është dakorduar nga të 27 antarët dhe me kaq do ta lëun. Ju falenderit shumë Chris për këtë pasqyrë të pikave të larta dhe të ulta dhe të pritjeve dhe siç e thatë, e përmendet ju edhe ambasadori është shumë i qartë se Beja është ka mbështetjen e plotë të SHBA-ve në këtë kontekst. Pra, do të përsëris pyetjen e njëjtë, cilat janë ato pikat më të larta dhe më të ulta që shihni në proces dhe cilat janë pritjet e SHBA-ve në këtë proces. Çdo gjë e tha Krisu. Krisi do të thënë në këtë pra fillimisht dua t'ju falenderoj Dan dhe organizatës pra varët të tjerët, mentorit dhe të tjerët që kanë organizuar këtë diskutim. Dhe jam impresionuar me organizimin dhe përfaqësimin e shëtësave këtu. Dhe nuk do t'ja dilim të kryenim punën tonë pa këshillat e mira nga ana juaj. Unë vetëm kisha rritur dhe shumë shpesh do të përsëritet gjatë konferencës rruga për Kosovën në NATO dhe në BE kalon përmes dialogut. Kjo është pika e parë nga ana ime dhe nuk e them këtë për të jo nga ideja që do të bind këtë audiencë, por nuk mund ta përsërisim aq shpesh sepse janë disa të tjerë të cilët vazhdojnë të mundohen të anashkalojnë që ndjejnë se duhet të jetë mënyrë për të anashkaluar dialogun ose përfaqësuesit. Dhe thjesht nuk qëndron SHBA-t si mbështetës kryesor i Kosovës një kohë të gjatë kanë pohuar se ardhmja e Kosovës është në BE dhe në NATO dhe thjesht nuk ka mënyrë tjetër për të arritur këtë përveç përmes dialogut të lehtësuar nga BE-ja. Po ashtu duhet të sqaroj edhe disa pikë të tjera të cilat i theksoi edhe Krisi, që është pozita e SHBA-ve që Kosova dhe Serbia duhet të angazhohen me njëherë në asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kjo nuk është as risi, as befasi shpresoj për askënd, sepse neve e themi këtë për një kohë të gjatë, ambasadori publikisht e ka thënë shumë herë dhe me shumë muaj rreth janarit kemi organizuar një ngjarje në ambasadën tonë për fshirë hisedarët, respektivisht personat që janë këtu në dhomë tani, nga qeveria e Kosovës, serbë të Kosovës, politikanë, shoqëria civile, për të diskutuar me këtë çështje. Kjo është arsyeja pse neve plotësisht qëndrojmë pranë orvatjeve të përfaqësuesit special Llajçak në këtë dialog dhe besojmë se propozimi që ai ka bërë për sekuencimin dhe ka ofruar një lloj balanci dhe po ashtu përfaqëson pozitat e atyre që janë mbështetësit më të mëdhenj të Kosovës. Duhet të jemi qartë lidhur me këtë, po ashtu mendoj se është e rëndësishme të theksojmë veçanti në këtë forum që asociacioni ose mekanizmi vetë menaxhimit nuk është rëndësishëm vetëm sepse është një detyrim i mëhershëm i cili është rëndësishëm për neve, por edhe po të mos kishte qenë është diçka që neve plotësisht besojmë se është nevojshme për Kosovën që të realizoj potencialin e plot për të gjithë qytetarët e saj dhe kjo nganjëherë humbet, nuk është nuk duhet jetë vetëm se është se do të bëj. Nuk funksionon kjo. Me të gjitha audiencat për ne me të vërtet besojmë se është nevojshme për të ardhmen e Kosovës. Po ashtu, mendoj se nga njërë është paksa ironike, kalojmë shumë kohë duke menduar kur do të fillojnë diskutimet për asociacione, do të jetë tani apo më vonë, because we really are very much on the same page with Kosovo. The United States is in terms of the basic parameters of ASM. This is another thing I think that our ambassador has said many times, and I'm happy to emphasize, which is that we have zero interest in an ASM that would endanger Kosovo's future in any way. Very clear that it should, any ASM should adhere to Kosovo's constitution as it is, and to the 2015 Constitutional Court decision. And we see no situation in which level of executive powers or third level Nuk shohim situatën ku do të ishte mirësardhur pra niveli i tretë i pushtetit ekzekutiv, pak a shumë pajtohemi për këto parametra, po ashtu e di që ka
Goxha njerëz të njerë mençur në këtë vend, ekspertë që mendojnë lidhur me këtë se si mund të duket kjo. Disa pra kemi parë faktikisht propozime nga palë të ndryshme, por madje edhe propozimet që nuk kanë qenë publike. Ka njerëz të cilët besojnë se kjo mund të bëhet dhe studion pra atëfarë konventin korniz për të drejtat e pakicave kombëtare. Pra nuk jemi aq larg, me të vërtetë nuk jemi aq larg. Është në të vërtetë çështje e asaj se çfarë ndodh në negociata, që du të ketë diçka jap diçka marrë dhe për momentin ajo çfarë kuptoj, çfarë po kërkohet është që të angazhon themelimin e AKS-s ose vetë menaxhimit dhe që pastaj do të inicionte disa hapa të tjerë që padyshim do të ishin pozitiv për Kosovën dhe qytetarët e saj. Dua të filloj me këtë pikë, pra ka diçka me rejep në gjuhën shqipe. Për marrëdhënie është kombinim pra merr dhe jep. Është pra në vetë fjalën, pra dhe një pyetje e pastaj do të hap mikrofonin për audiencën për disa pyetje nga natyrë. Zakonisht kur dy palë arrin marrëveshje është më së çançe diskursi të ndryshoj. Në rastin tonë, diskursi shkoi tutje në antagonizëm ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, edhe pse ishte arritur marrëveshja në shkurt në Bruksel. Edhe pse verbalisht jo nënshkruar. Qeveria e Kosovës ka theksuar se donin të nënshkruanin dhe se Vučići nuk e kishte nënshkruar, por në përgjithësi pika e diskursit, a e shihni diskursin e liderëve politik si brengosës nga pikëveshtrimi juaj dhe ajo si i qasën i procesit dhe çfarë prisni në këtë aspekt. Chris? Po? I faleminderit shumë. Nuk jam i sigurt nëse brenga është ajo që do ta përdorja si fjalë, por gjithsesi nuk është diçka e re, sepse kishim në nivelet shumëta edhe tek përfaqësuesit ndryshëm të shteteve anëtare edhe të përfaqësuesit BE që kishin ritheksuar pikën tonë që ne do të donim të shihnim të dyja palët në dialog që të ndaleshin nga çfarëdo lloj retorike ndarëse që polarizon komunitetet dhe duke rrezikuar arritjet shënuara gjatë dialogut. Gjithsesi ekziston një linjë hollë ose vështirë për çdo politikan për të shërbyer edhe audiencën e brendshme dhe votuesit, ndërsa në të njëjtën anë sheh pasqyrën tablon e gjerë të avancimit të palëve që përfaqësojnë për çdo negociatë të ndjeshme politike. Leadershipi me vizion, mundësia për të marrë vendime të vështira. Çdo politikan duhet të përgjigjet në fund për vendimet që do të i marrë para votuesve të vet dhe duke krijuar një narrativ që është negativ lidhur me cilin do element ku e dini që ndoshta do të kërkohen vendime të vështira nga ju edhe të kërkohen që të bëni edhe janë në interes të popullatës që përfaqësoni nuk është e dobishme nëse mund ta them spaku kështu. Edhe mekanizmi për vetë menaxhim ose asociacioni komunal serbe ose sido që doni ta. Emërtoni cilën terminologji doni ta përdorni është një shembull. Pra kjo ndjesi është krijuar. Ju e dini dhe kjo vjen shumë herët që nga qeveria ekzistuese, por nuk e shoh këtë ndryshim në vend të përgatitjes publikut për atë që është nevojshme dhe për të arsyetuar sa është e rëndësishme dhe në interesin e tyre për të shkuar tutje dhe po ashtu për të dëgjuar këshilla të menduara mirë nga partnerët ngushtë dhe miqt e Kosovës padyshim, është nganjëherë e vështirë për të kuptuar. Pra kjo është një element i kësaj pra komunikimi publik dhe aspekti i kësaj, por po ashtu edhe për çdo negociata të ndjeshme që kanë një nivel marrëdhënie dhe atmosfere është e rëndësishme. Edhe kur ka ndodhur këto diskurset publike
është iniciuar një lloj spirale me deklarata kundër deklarata. Është gati si një rreth vicioz pafund. Dhe është një progres. Pra, helmon edhe atmosferën ku negociatorët rrinë bashkë edhe dëmton edhe atmosferën, pastaj edhe atmosfera është e vështirë dhe ka një fillim të vështirë. Pra, përderisa diskutimet hapura dhe të sinqerta në një mjedis të mbyllur janë më të ndjeshme dhe janë më të pastra në momente caktuara dhe janë edhe të rëndësishme, po ashtu në diskursin publik mendoj se nuk është aq shumë lehtësuese për progresin e dialogut. Pra, edhe njerë nuk e di tashme se është fjalë e dur, por gjithsesi nga njerë është e vështirë të kuptohet. Do të donim të shenim pak më ndryshe, se që shprehet shumë shpesh publikisht, dhe shpresoj se do të vim në pikën ku do të ketë ndryshime. Pra, është rifreskuese kur thonë që nuk është breng, por diçka të kuptohet, sepse deklaratet shpesh fillojnë të beja është e brengosur. Pra, një pikë vështrim më interesant për këtë çështje. Cynthia, përshtypjet tuaja për diskursin dhe krisi që përmendi për AKS nuk është vetëm çështje establishmentit politik, por duhet të shihet si diçka e rëndësishme për shoqërinë dhe shoqërinë integruar të Kosovës. Po, sa i përket kësaj, mendoj se fillimisht kur na keni kërkuar këtë pasionim politik, ka retorikë të lartë politike pas këtyre takimeve në dialog edhe para tyre. Unë përqendrohem brenda Kosovës e në veçantë në ATSC, retorika nga brenda ose për komunitetet e tjera ose për komunitetin serb ndikon procesin më të gjerë sepse është të qartë që e bën edhe mund ta them lirisht kjo më brengos dhe mendoj se është të qartë se ka mjaft hapësirë për pakicet etnike në Kosovë që të ndjehen të para, të dëgjuara dhe të kuptuara më mirë. Jo vetëm nga qeveria, por nga të gjithë. Edhe e kundërta. Mendoj se kjo shkon në dy drejtimet. Ishin disa të mençur pak më herët këtu, të ulur, që diskutonin këtë çështje. Dhe një nga pyetjet që parashtroi Aleksi, e që erdhi nga ky zotëri, ishte pse kemi këtë retorikë ndarëse populiste dhe pse funksionon kjo. Për të përgjigjur kësaj, kisha thënë që kjo po bëhet edhe në vendin tim dhe nuk kam përgjigje, por ajo çfarë në veçantë që ka të bëjë me këtë kontekst është ajo fare heshtja për informata në disa raste është kuptueshme për shkak të kufizimeve gjuhësore dhe shohim këtë trendin gjatë botës, përfshirë edhe SBA-t edhe një herë e përsëris dhe mendoj se hapësira ku ne të gjithë hisëdarët politik, diplomatët, shoqëria civile mund të funksionojmë është në ato që të mundohemi të inkurajojmë të gjithë hisëdarët që të jenë në gjendje të mbajnë të vërtetat shumta brenda kokave tona, që ndoshta nuk janë të këndshme për njërin ose tjetrin dhe është mirë që në situata si kjo ose të morrim cilën dhe ngjarje. Kemi parë edhe ngjarjet më të vogla deri te ato të mëdha që ndodhin dhe më njëherë pastaj kemi atë se cili narrativ do të mbështetet që është diçka natyrore që ndodh me vendet që kanë marrëdhënie të tensionuara dhe konflikte dhe këtë shoh edhe kjo është pjesërisht e punës ime që të futem ta them ja ku janë fakte se çfarë ka ndodhur. Kjo është një nga këto gjëra nuk do të jetë këndshme për të dy palët, pra duhet munduar inkurajuar mediat dhe hisëdarët politik që të transmetojnë dërlikueshmërinë e kësaj dhe të kemi kuriozitetin origjinal lidhur me anën tjetër. Për sa i përket kësaj kisha disa diskutime në 24 orët e fundit me personat në këtë dhomë se ishin duke përgatitur për projekte që bëjnë mu këtë. Pra me inkurajon kjo temase. Pra në kontekst të kontrollimi, mediat për kontrollimin e fakteve në të gjitha anët dhe krijimi përmbajtjes së re që më shumë shikon
tregimet e të gjithë njerëzve në këtë vend. Pra mendoj se ka goxha punë të mirë që bëhet lidhur me këtë, edhe lidhur me këtë dhe njerë pra. Këtë ndërlidhë dhe me këtë konferencë për cilën mendoj që mund të shërbej si model për kuptimin e ndërsjellë që mund të argumentohet dhe përmendet. I falenderit shumë për këto paraqitjet hyrë, se mendoj që ka shumë gjëra për të diskutuar në pyetje përgjigje. Krisi e përmendi sfidën për të vazhduar me implementimin. Kjo e bën më të vështirë. Ka sentja dëgjuam shumë qartë rrugtimin e Kosovës për EU dhe NATO kalon përmes dialogut dhe asociacioni. Është po aq i rëndësishëm për të ardhmën e vendit si i tërë. Pas e thash këtë, a ka ndonjë pyetje nga audienca? Po? Kemi vullnetin apo jo? Vullnet urdhrani? I have a question for Mr. Ahmed. Hi. Ka një pyetje. Përshëndetje. Our Prime Minister Albin Kurti recently said that the latest round of negotiations between Kosovo and Serbia failed because Mr. Lajčak has never decided with Serbia to nationalize negociatorët kanë zënë anën e Serbisë. Yes, Mr. Pra, Lajčak. a ka marrë anën e Serbisë zotri Lajčak në këto negociata? Jo, faleminderit vullnet. Do ta marrim edhe një pyetje tjetër, për shkak të kohës. Edhe ju lutem prezantoni. Vullneti është gazetar nga portali këtu në vend, nacionale. But this is okay, right? Është në rregull. Now this is okay. Okay, this keeps getting difficult. I got two microphones, I have to stand up. Më vështirë, më dhanë dy mikrofonë, më duhet të ngritem në këmbë. Thank you very much for your talk. Faleminderit për mendimin të shprehur. Unë jam pjesë e qeverisë që merret me integrimin të BE-s. Jo integrimin përmes dialogut, por pjesën tjetër të integrimit, flasim për kriteret edhe të gjitha ato gjërat që i kemi përmes. Dikush që merret me integrimin evropian çdo ditë, do ta them se nuk pajtohem se qasja rruga e Kosovës në BE kalon vetëm përmes dialogut. I ndihmon Kosovës, sepse mendoj se nuk është e dobishme për dialogun, por po ashtu edhe dëmton procesin e integrimit evropian. Pse e them këtë? Është sepse mendoj se kur është krijuar qasja është krijuar nga diçka që të dy kryeministrat e donin procesin e integrimeve dhe besoj se kjo është saktë. Dy fjalimet e dy kryeministrave kanë se nuk e duan të rrisë një masë paku, sepse e kishim edhe për atë favorizim. Serbia duke qenë në linje, Kosova ma largë, edhe ti referohen komentit e fundit të pyetjes, pra mendoj se po të largojmë dialogun nga procesi teknik, kishim lejuar një proces që është bazuar mbi meritat, bazuar në kriteret e Kopenhagës, sepse në status quo kemi vendet që kanë më pak arritje në sundimin e ligjit, ekonomit e tjera janë më larg në procesin e integrimive se sa vetë Kosova dhe që të mos vazhdon kjo me status quo-n, mendoj se ndoshta spaku për një kohë të qartë ndahet dialogu nga procesi teknik, do të ishte diçka shumë e mirë. Ju falenderit. Dhe po. Tirana, Good morning, everyone. I have a question from kam pyetje për zonjën Kokë, si shefe çështjeve ekonomike dhe politike. While the presentation was ongoing, Derisa ishte prezantimi marrët vrejta disa brenga dhe në të dytën pas çështjes së sigurisë u paraqit
çështje ekonomike. Pra, para kësaj, u përmend që veriu I Kosovës është disi I varur nga Serbia. Edhe kjo po ndodh për më shumë se një dekadë. A është ndërmarrë ndonjë masë bashkëpunim me qeverinë dhe vendet tjera evropiane për të ndryshuar këtë realitet, sepse mendoj se ndryshimi I këtij realiteti do të reflektonte edhe situatën e terren. Ju falënderit. Sa për kontekst Iran I referani që kolegën ka mosin e Kokollari. Dragisha pas ka thënë. Në rregull? Pra, e thatë që në panelin para. Edhe në prezantim që ishte. Pra, prezantim çështja e rritjes ekonomike ka qenë pika e dytë. Por, zotri Draghi ka përmendur që 90%. Po, tani është e qartë. E Petriti? Petrit? Hi, Petrit Selimi. Përshëndetje, Petrit Selimi. Shumë qartë, shumë shpejt. Pyetje. Kur faktet politike si që janë tani? Pra, është ka dështuar rrethi I fundit, zotri Borrell ka thënë. Kosova nuk ka pranuar planin e BE-s, zotri Kurti ka thënë se disi lehtësuesi ka marrë anën në një rrethant dhe Kosova ballafaqohet me masat ndalëse disa qone dhe sanksione që tani kanë pasur një ndikim gjysmë miliardësh. Këto janë faktet pra. A keni parapar ju rrugë jashtë nga kjo rrugë dalje në ndoshta ndryshimin e formatit dialogut ose të rënimin të ciklit të akuzave një për një. Ju keni thënë pra. Flisni për implementimin, por si dilni nga kjo bllokadë tashme në veçantë pra. Ma shumë shuttle diplomacia apo? A ka ndonjë mendim për të bërë diçka jashtë kornizave? Pra, të futjes së ndonjë ndryshimi kvalitativ kontekste incentivave, nismo ndonjë çështje tjetër. Faleminderit Patrit, faleminderit të gjithëve për pyetjet, duke qenë të vëmendshëm ndaj kohës. Që të mos ju ndaj nga dreka 4 pika para deklarata e kryeministrit. Për zotrin Lajçak, po ashtu ishte një deklaratë tjetër, ku e kishte parë si problematike kritikimin e BE-s. E dyta kishte bënte me ndarjen e dialogut nga procesi integrimi, edhe pse është pjesë e mësason si detyrim obligativ, pastaj ndërlidhshmëria ekonomike e veriut me Serbinë, si mund ta shmangim këtë në veçantë në çështjet ekonomike edhe e fundit, si të dalim nga kjo bllokadë ekzistuese edhe kjo do të lidhet me pyetjen që na e paraqiti Aleksi si sfidë të kush mund të mbështetemi lidhur me këtë. Pra, ju falënderit shumë. Do doja që kolegu portali lidhur me deklaratën e kryeministrit nëse ambasadori Lajçak ka marrë anën e Serbisë. Nuk ka nevojë të përgjigjem kësaj, sepse deklarata e dakorduar nga 27 shtetet anëtare kanë dhënë një përgjigje shumë të qartë ndaj kësaj akuze. Zëdhënësi I BE-s po ashtu ka dalë me përgjigje totale me kaq, vetëm një çështje. Dua të shtoj më shumë që duhet marrë parasysh mos pajtimi me propozimin nga ana e Kosovës nuk nënkupton automatikisht që është zënë ana e Serbisë. Pra, kjo është një moment që të gjithë do ta kenë parasysh, sepse kishte raste edhe kur ishte ndryshe. Edhe është pjesë e punës së lehtësuesit. Nuk mund ta marrim si të mërqen çfarë ka një ranë dhe pastaj nëse nuk pajtonim atë ju akuzojnë që keni marrë anën e palës tjetër. Do ta lëmë me kaq, shpresoj se mjafton.
për sa i përket ndarjes së dialogut nga integrimet dhe procesi integrimeve evropiane, siç e përmendi edhe Dani, duhet shikuar më shumë në nuanca në kontekst asaj se detyrimet ose pjesa integrale e procesit normalizimit si të tillë përmes MSA-s është një fakt ekzistues dhe si që kishim dhe kemi me palën serbe përse përket procesit antarësimit në kapitullin 35. Kjo është një element i rëndësishëm dhe element kyç përbehen me gjithat elementet teknike të procesit e integrimit si tillë nuk varen nga ajo. Mu e kundërta, prapse beja edhe kjo është përtej mandatit tim dhe është jashtë mandatit tim për sa i përket integrimit të VE-s, por kushtet teknike që kërkohen nga cili do aplikues duhet. Pra, pritet që secili të avancoj dhe të vazhdoj të punoj me ato. Dhe po ashtu edhe nga Kosova kërkohet që ti respektoj ti arri rezultatet të caktuara, por në fund në afat e gjatë është më së qartë dhe se është bërë qartë që BE-ja pret që pra marrëveshja përfundimtare detyrueshme ligjërisht për normalizim duhet të arrihet ndërmjet palëve para vazhdimit të tyre të rrugtimit në BE. Dhe në fund, po ashtu më falni, çështja e fundit pra varësia e veriut. Kjo është për Sintian më shumë. Edhe si dalim nga. Kjo është pyetje $1 milion. Unë nuk kam përgjigje në këtë, të jemi sinqert. Në masën më të madhe do të varet nga konsultimet që janë në zhvillim e sipër për momentin, por për sa i përket kuptimit të përgjithshëm, duke qenë se kjo është një dialog ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, e jo ndërmjet të njërës nga palët me bajt, do t'i duhet këtyre dyjave të bëjmë bashkë dhe të përcaktojnë shpejtësinë e procesit dhe në fundit i takon palëve dhe të përcaktojnë. Nëse do të ketë sukses apo jo, por për të arritur këtë, nuk ka rrugë tjetër përveç se ne do të vazhdojmë të për të vazhduar bisedimet me ta. Për këtë për sa i përket hapave konkret, ato konsultimet që po zhvillohen për momentin do të vazhdojnë edhe me disa ditë dhe javë, edhe aty do të përcaktohet më shumë në kohën e duhur. Faleminderit. Edhe pak do t'i shtoj pyetjes së zotërisë së Diut edhe lidhur me ato se çfarë tha Krisi nga perspektiva e SHBA-ve dhe të pasurit të shumë diskutimeve me 5 vendet që janë anëtare të BE-s që nuk njohin ende BE-n dhe 4 vende që janë anëtare të NATO-s dhe nuk njohin Kosovën po ashtu. Pra, nuk është vetëm pozitë politika, është përveç kësaj natyrisht, është edhe një realitet dhe nuk është për të minimizuar, as pak nuk është për të minimizuar progresin e jashtëzakonshëm që Kosova ka bërë në 15 vjet të fundit në drejtim të BE-s dhe të integrimit evropian, që është goxha qëndësishme kur flasim për çështjet e sundimit të ligjit, ekonomike të tjera. Pra, dhe Dani ka qenë pjesë e madhe dhe ka pas mundësi të kontribuante në këto dhe po ashtu do të ishte dobishme që të qohet dialogu mjaft larg që vendet ekzistuese që nuk njohin Kosovën të kenë spaku mos të bllokojnë Kosovën, është një çështje shumë praktike. Për sa i përket varësisë, një pyetje shumë rëndësishme, ajo çfarë dëgjoj është unë quaj ndërvarësi ndërsa ju quajeni varësi. Unë e kuptoj se do të mund të kishte ndërlidhje negative me varësinë si një diplomat amerikan, kur e dëgjoj varësi ekonomike tek dikush tjetër, nuk është si problematike, ndërvarësia është diçka që na duhet. Kur flasim për integrimin evropian, e kuptoj se nuk e kishit fjalën për këtë, ju e kishit fjalën për prezencën e institucioneve paralele në veri dhe varësinë, ndoshta varësinë ekonomike nga pagat, nga
Qeveria e Serbisë që po ashtu nuk është një çështje që ka një përgjigje të thjeshtë, mendoj se në një aspekt i dialogut që ka shkuar mirë e që është i duhur, është se qeveria e Kosovës nuk pengon, kundërshton konceptin e qeverisë së Serbisë që financon arsimin dhe kujdesin shëndetësor për qytetarët serb. Konsideron si shumë të rëndësishme për atë komunitet dhe në këtë mënyrë, mendoj se madje edhe Kosova edhe komuniteti ndërkombëtar mirë pret financimin e Serbisë që mund të konsiderohet si varësi për kontribute. Po ashtu, është edhe një anë tjetër e institucioneve paralele, natyrisht, që është që ata kanë qenë aty tepër gjatë dhe përgjigje shumë e qartë për këtë ka qenë se është një proces që ishte dizenjuar në marrëveshjen e vitit 2013 për të zëvendësuar ato institucionet paralele ose zëvendësuar në disa raste kanalizuar në mënyrë të shëndetshme financimin që vjen nga Serbia në Kosovë për të qenë transparent për Kosovën. Edhe kjo është asociacioni i komunave serbe dhe kjo është një nga parimet dhe arsyet parimore pse ne themi që duhet të kemi progres për këtë. Ju faleminderit shumë Cynthia. Ju lutem për duar trokitje për dy folësit. Kjo bisedë ka shtuar më shumë panelit jashtëzakonshëm që kishim me Aleksin më herët lidhur me dialogun e normalizimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, mendoj se kemi marrë shumë mesazhe të rëndësishme për të marrë me veten në shtëpi. Po ashtu edhe rezultatet nga kolegët tanë nga Musine Kokollari kanë treguar disa mbështetje përfshirë edhe për mekanizmin e menaxhimit i cili pastaj ka të bëjë edhe me atë ciklin e informantave. Edhe një herë duhet falenderoj të gjithë që keni qëndruar me neve. Tani është koha e drekës. Nuk e di Milica, a ka? Ndonjë? Jo, nuk ka. Pra, ju lutem të na bashkoheni në drekën e merituar që do të shërbehet në restorantin e hotelit në të